Njeriu që jep sadaka, edhe fsheh atë, që të mos e din dora e majtë çka ka dhënë me dorën e djathtë. Dorën e djathtë. Do kjo tregon se kjo është një lloj jo një lloj apo një shkallë e lartë e sinqeritetit tek njeriu i cili e për këtë vepër çka thot Allahu do ta vendos nën hijen e arshit të tij në atë ditë kur s'ka hije tjetër përveç hijes së Allahut subhanahu taala. Po, po nalmi te qiky hadithi pak po. Te sadakaja është. Po. Domethonë, duhet me pas sinqeritet, ai cili jep sadaka. Mirëpo, ka dikush që jep msheft. Shkon jep, për shembull, 2000 euro, edhe s'e merr vesh kurkush. Kjo është po. vepër shumë e mirë, po. se e merr vesh Allahu. Mirëpo dikush do ta shohin, do, sa lejohet kjo, sa? Allahu xheleshanuhu në Kuran, thot, in tubdu sadakati fe ni'imma hi. Nëse në mënyrë publike i jepni sadakat, ato janë të mira. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khair. Po nëse i fshehni edhe u jepni fukarave, kjo është më e mirë. Dijetarët këtu e kanë përmend një, një moment. Nëse ti me këtë vepër sadakan që e jep publikisht, i nxit njerëzit tjerë që edhe ata t'japin, i motivon, dhe nuk e ke qëllimin që njerëzit me ta përmend, se a, po me të lavdru, po. Me të lavdru, kjo është, mashallah, shumë është dorëdhanës, shumë është bujar. Atëherë në këtë rast është, edhe pse, prapë se prapë ajo sadakaja fshehurazi, e ka një shkallë më të, më të lartë. Më të lartë, sepse ai person do vetëm Allahu që ta di edhe ai person që të që ti ka ndihmu. Domethonë, ai që jep publik, duhet me pas parasysh nxitjen e tjerëve, jo lavdimin e tjerëve. Jo lavdimin e tjerëve, po. Nxitjen e motivimin e tjerëve, që dhe ata të ndihmojnë të... të...